Rritja e menjëhershme e karburanteve në vendin ton ka ardhur si pasojë e mungesës së mekanizmave që kontrollojnë tregun. Bursat ndërkombëtare janë faktori kryesor që ndikon në çmimin e naftës dhe në Shqipëri rritja ndihet edhe më e lartë për shkak të fuqisë së vogël negociuese, por ndryshe nga sa ndodh në rajon, që çmimi i bursave reflektohet pas disa javësh tek pompat e karburantit, në vendin ton kjo rritje është e shpejtë. Në vendin ton ato janë në mënyrë sa po zhvillohen njoftimet ose sa po shikohet çmimi i rritur. Kjo sepse shteti duhet të ndërhyjë të bënde një kontroll ashtu siç ndodh në të gjitha vendet e rajonit që i garantoj qytetarët që të gjitha kompanitë furnizuese në Shqipëri me këto hidrokarbure, me karburant kryesisht, të kemi stok të mjaftueshëm të paktën 3 mujori që çmimi i luhatje i që luhatet në bursë mos të ndikojë në mënyrë të drejtë për drejtë të menjëhershme. Mungesa e shtetit sipas Danajt ndihet edhe në krahun e kundërt. Çmimet shkojnë gjithmonë drejt rritjes, edhe asnjëherë pastaj nuk kemi hap mbrapa në moment që ndryshojnë çmimet në rajon ose në botë. Eksperti propozon modele të ndjekura dhe në vendet fqinje për të mbrojtur qytetarët nga abuzimet, si vendosja e një çmimi tavan. Shteti duhet të vendosë edhe një çmim tavan, ku mbi të cilin nuk duhet të i kalohet, por dhe nëse të i kalimi është i pavetueshëm dhe duhet të realizohet, atëherë duhet të ketë shteti të ndërhyjë që për një periudhë të shkurtër kohore të paktën të bëjë rimbursimin. Shtrenjtimi i karburanteve krijon një efekt zinxhir në ekonomi dhe sipas ekspertit, shteti duhet të ndërhyjë edhe me politika mbrojtëse për një sër biznesesh që preken më shumë nga kjo rritje kostosh.